Çështja e emigracionit do të jetë tema kryesore e bisedimeve gjatë samitit të liderëve të Bashkimit Evropian, të cilët mblidhen sot në Bruxelles. Pjesë kryesore e diskutimit do të jetë lufta në Ukrainë, tensionet në Lindjen e Mesme, situata në Gjorgji, Moldavi dhe Venezuelë dhe përpjekjet për të rritur konkurrencën e Bashkimit Evropian. Presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky pritet të jetë i pranishëm për të prezantuar edhe njëherë planin e tij të fitores. Por asnjë prej këtyre çështjeve nuk do të marrë të njëjtën shkallë vëmendje si migrimi, një temë sfiduese ku disa lider shohin në rrezik mbijetesën e tyre politike. Çështja është ashpërsuar ndjeshëm që kur bloku përfundoi në maj një rishikim gjithëpërfshirës të rregullores së azilit, duke mbyllur gati 4 vjet negociata të vështira që kritikët besonin se nuk do të kishin sukses. Pavarësisht nga momenti historik në të cilin Brukseli e përshëndeti si historik të moment, një numër në rritje i qeverive janë paraqitur duke kërkuar më shumë veprime për të ndaluar kalimet e parregullta kufitare dhe për të frenuar kërkesat për azil. Një ide është krijimi i të ashtu quajturave qendra kthimi jashtë të territorit të Bashkimit Evropian sipas planit të patestuar vendet do të transferonin emigrantët deri në aplikimet e tyre për azil, të cilëve ju është refuzuar në këtë qendra të jashtme dhe do të detyronin të prisin atje derisa të përfundojë procesi dëbimit. Kjo logjik mbështet protokollin Itali-Shqipëri, i cili tashmë është funksional. Tirana, megjithatë, ka paralajmëruar se ky plan është ekskluziv vetëm për Romën, duke bërë të ditur se nuk do të pranojë emigrant nga vende të tjera.